Mua shpesh me bën të qeshi kur mendoj se si përgjigjen narcistët apo narcistet kur ti fillon t'i pyesësh për disa gjëra apo dëshiron që ta dish pse ata kanë vepruar kështu. Ata thjesht do të thonë kështu, po unë do të tregoja, po ti e di se si reagon, ose nuk do të, ose të kam treguar, po ti pas ke harruar. Ose unë doja të tregoja, por ti nuk më ke dëgjuar. Ose e kam pas ndërmend që të tregoj. Do të thotë që ata veprojnë, i bëjnë gjërat, të lëndojnë dhe në fund prap e gjejnë mënyrën se si fajin ta shtrembrojnë dhe ta kthejnë ka ana jote se ti je ajo e cila ka bërë diçka që nuk shkon. Këto gjëra edhe trurin ma inteligjent e rrëtullojnë dhe thjesht të bëjnë ose të qeshës ose të thuash jo nuk kam shans përballë një strukture të tillë.